Mr. Femi, kam e lista akoma. Kam e lista. Unë kam 150.000 lekë aktive, bëra vajne, si kam dhe paratë, se s'kam qitë. Se ke shitur dot? Pikërisht. Sa vaj bëre, si vjet? 6 kuintal. 6 kuintal. Po. Ta shti, ky zotëria do paratë. Unë ku do gjej? Ti s'ke shitur gjë. Po më vi keq. Më vi keq. Ta shti, ti rovë që ke me rrugën, e ke ardhur, e ta bëj përëndia mbarë këtë që ke nisur. Të fa në ndërëj nga zemë. Më vi keq. Për natë juve shikojmë. Të fa në ndërëj. Kush zjet, kush rjet, qarë thua ti, qarë the mund. Po, po. Po këtë vënd. Si e kemi, zotri? Piro mirtaj. Piro më dëgjot 2 minuta. E para punës falinderit për mikpritjen, jam shumë i nderuar që ndodhem këtu. Shumë i nderuar. Më vi keq. Edhe një gjë ta them. Se edhe ky dielli që shkëlqen jashtë, këto ullishtet e bukura, kjo vlorë që është një perlë, një margaritar, ma mbushin zemrën me gëzim dhe me optimizëm se kudo që shkoj, dje kam qenë në Shkodër, sot jam në Vlorë. Shoh kudo entuziazëm dhe shpresë për ndryshim. Por tani dy gjëra duhet i themi haptas dhe qartë. Në asnjë vend botës, ju e dini, me që paske qenë dhe emigrant dhe me kursimet ke ndërtuar fabrika. Në asnjë vend të botës nuk ecën as bujqësia, as blegtoria, as agropërpunimi pa subvencionin nga shteti. Në Amerikë, Bashkimin Europian dhe në vendet fqinje. Bashkimi Europian, 1/3 e buxhetit e ka mbështetje për fermerin. 1/3, 1/3 euro që shpenzon Bashkimi Europian, që është tregu më i madh i botës, e shpenzon në mbështetje për fermerin. Maqedonia e Veriut, 100 milion, ka shkuar më shumë, 120 milion euro subvencione për fermerin. Çfarë kemi bërë ne? E filluam me këto subvencionet për ullim para shumë vitesh dhe kaluam nga 2 milion apo 3 milion në pothuajse 20 milion rrënjë ullim. Dhe kjo çfarë solli? Kjo solli rradh parë që ne u bëm një faktor në prodhimin e vajit ullirit. Edhe për tregun vendas, edhe për tregun e huaj. Sepse për herë të parë ne patëm mjaftueshëm vaj ulliri dhe një cilësi superiore të variteteve të ndryshme të ullirit shqiptar, që mund dhe ta eksportonim. Ndërkohë, çfarë ka ndodhur? 8 vite asnjë subvencion. As për ullirin, as për frutat, as për perimet, as për lopët, as për delet, për asgjë. As për bletarin, as për akuakulturën. Çfarë ndodh? Kosto e prodhimit rritet, se ju e dini, ulliri ka nevojë për kujdes. Çdo proces bujqësor ka nevojë për kujdes. Dhe kujdesi kushton. Kushton nafta, që është më e shtrenjta në botë. Zoti Piro, jemi vendi më i varfër në Ballkan, kemi çmimin më të lartë në botë pas Singaporit dhe Suedis. E kuptoni apo jo? 240 lek për litër karburanti ja ka vënë taksën e dirama. Tani, shikojmë për natë, po, i mbajmë syt na juve. Tani, një gjë, se the... I mbajmë syt na juve, urdo, jam 67 vjeç, ma 74.600 leka pension. Po, që është kriminale, se nuk mjafton për të paguar as dritat. Ka punuar 26 vjetë. Po. Do me thëtë të them diçka për këtë ullirë dhe pastaj të flasim dhe për pensionet. E para punën që kjo është një bekim, që nga lashtësia, ulliri. E dyta kjo trev e ka tradit dhe ju me një herë sa po keni marrë një mbështetje fare të vogël, fermerët e kësaj zone, Piro me shok, e kanë shumë fishuar prodhimin e ullirit. Prapë më shumë duhet shumë fishuar. Kur i thonë fjarës ta themi shkoqur, sa më shumë kokra ullirit keni ju, aq më shumë vaj do prodhoni. Vaj duhet certifikuar, duhet bërë gati për eksport. Kush është pengesa këtu? Është shteti.